Çfarë duhet të konsumoni nëse jeni të uritur para gjumit? Nutricionistja Jessica Seppel ka treguar si t'i prenoj më mirë ato dëshirat për një vak të lehtë para gjumit. Ajo rekomandon jogurt me manafera ose me qershi dhe çokoladë zezë. Jogurt për kalcium dhe manaferat për antioksidantët. Jogurti ndikon në rritjen e imunitetit, ndihmon në humbjen e peshës, ndalon infeksionet. Por së bashku me vetit antioksiduese të manaferave është një opsion fantastik dhe ushqyes para gjumit. Ky është sezoni i qershive, kështu që ato janë një mundësi e kënaqshme, pasi përmbajnë sasi të vogla të melatoninës që nxit gjumin.